Miç dhe Dashamir, vëllezër dhe motra, njerëz të vullnetit dhe të zemrës së mirë. Një përshëndetje të ngrohtë miqësore dhe vëllazërore nga Kosova, Prishtina jon, me rastin e 115 vjetorit të Kongresit të Manastirit apo Kongresit të Alfabetit, në të cilën u morën çndrime jetësore do të thoja profetike duke e marë si bazë të alfabetit Shqipë gjuhën latine dhe duke braktisur njëherë e përgjithmon ndikimin greko-slav apo turko-perandorak dhe arab dhe në këtë mënyrë në përmes 36 shkronjave ndryqoj qjeli yn u dha një mundësi që të jemi të afruar, të bashkuar dhe të blazruar herë e për për të këthyar vetëvetës dhe të vërtetës dhe për të filluar një histori 115 vjeqare e cila është ndryqme dhe e cila i paraprin gjitha në gjarjeve tjera. Prandaj Kongresi Alfabetit apo Kongresi i Manastirit ishte ogur mirë për ne dhe për popullin shqiptar të blazruar dhe të bashkuar e përbaluam dhe e zgjodhëm këtë qështje që duhet të jetë metodologia dhe strategia e takimit, afrimit dhe bashkimit tonë gjithë njerëzor dhe gjithë shqiptar. Për shëndetje dhe urime për këtë nxarjet të madhe, me ndjenja të falenderimit për pa arsi tanë, të cilët na trasuan drejtimin apo orientimin ton perëndimor evropian dhe na i dhan mundësinë që edhe ne edhe një herë pas shkputjës shumë shekullore të bashkan gjitemi familje se madhe evropiane. Urime dhe përgëzime.